jetesës. Premtimet elektorale, por edhe pikat e programeve të tyre sa i përket dy kandidatëve, Harris dhe Trump, do t'i diskutojnë në këto momente me kolegun Denjon Drenika, i cili ndodhet në SBA. Faleminderit që na bashkohesh. Faleminderit për ju. Nga, mu themi, gjithë programi i këtyre dy individeve që tashmë janë emrat zyrtar për të kryesuar shtëpinë e bardhë, me sa duket pak më afër publikut, pak më afër qytetarëve, që me sa duket kanë edhe problematika sa i përket ekonomisë, sa i përket punësimit, sa i përket strehimin, duket se është Harris. Sa afër shkon tek elektorati gri me këto premtime? Duke ju referuar veçanërisht presidentit Donald Trumpit, gjendja ekonomike ka qenë më e mirë. Kjo është nga burime pashore, pa tas nga ta që dhejmë, nga ta që ka nevoj për shtëpi, nga ta që marim tasa dhe japim tasa. Element dalues është fakti i premtimit të zonës Harris, po e bëj një ndërhyrje, bje fjalla për një propozim të ish presidentit Trump për ulljen e taksave ose heqen e taksa votatimeve për bakshishet që marim, bje fjalla kamareret apo në shërbimet ndryshme. Në to komentua pra kjo premtim ose kjo zotim i presidentit të shkuar Trump u komentua se do të sillte një humbje prej 250 miliardë dollarësh buxhetit të shtetit. Një po kur i propozim të parapër, të ngjashëm për të mos thënë 100% të njëjtë, e bën zonja Harris, komentet janë se kjo është një risi, pra po ajo po thonë një risi. Pra edhe ku kemi interpretime të ndryshme, nëse mediat apo publiku është i ofruar me zotin Trump për shkak të humbjes të 250 miliardë dollarëve në buxhetin e shtetit nëse hiqen taksat të bashkisë, apo është përparësia e zonës Harris që premton të njëjtën gjë, po interpretimi i saj është për të mirë. Pra edhe këto janë dallime që bëhen. Sa i përket uljes së taksave për prodhuesit, është vërtet që mund të dalë edhe një vendim federal. Problemi është që jo secili shtet është i detyruar që ta zbatojë, sepse janë shtatë të gjyqtorit që ata mund ta kundërshtojnë një vendim të tillë federal. Për të thënë se për ndihmat apo për fëmijët apo për shtëpitë, them të drejtën, New Jersey mbetet një shtet pak i ashpër për këto ndihma. Unë pak dëgjoj që emigrantë të ndryshëm të marrin ndihmë nga shteti, pa dyshim që ka kategori që e përfitojnë të. Është tijenia, është njohja ose mos njohja procedurave apo se si çfarë të marrë ai ndihmë. Ndërsa ka shtete të tjera, Michigani dhe shumë ka më të lirë, më të hapur, New York ka më të hapur. Ka kjo është një pjesë që do të vijë edhe Senatit apo Kongresit, nëse do të jetë i suksesshëm propozimi i së ndërtuar në vendim federal. Pra këto janë dallime që bëhen. Megjithatë, periudha e zotit Trump në president komentohet ende si shumë e mirë ekonomikisht si sa tani. Megjithatë, gjatë kohës presidenti Biden do të thonë se inflacioni pësoi një përmirësim të dukshëm. Ndërkaq në muajt e parë të vitit pa qenë janari u hapën, për ta deklaruar edhe 8.5 milionë vende pune, pa qenë plus për administratën e Bidenit. Po ashtu numri i aplikimeve për biznesin, për qendrën federale për biznesin, është rreth 20 milionë. Pra që do të thotë rreth 90 ose 92, 93% më lartë në ritëm rritje se sa përpara periudhës së COVID-19-s. Pra dallimet ekonomike janë më të thellë për të përfituar ata amerikanë që ndjejnë më të afërt presidentin e zotit Trump. Dhe që për mua, nëse do të jenë kanë 100 milion kryesisht mbështetës të zotit Trump, vështirë të japin votën për zonën Harris apo anasjeta, sepse të dy palët kanë përfituar nga periudha e zotit Trump në president. Pra nëse marrim interesin e ngushtë të xhepit, do të jetë vështirë që të ndrosh mendin për një propozim të dikush tjetër para te e ka bërë në president. Sa demagogji elektorale mund të konsiderohet fakti që zonja Harris tenton të shkojë tek elektorati me një detaj që për SBA, me sa duket si shteti më i fuqishëm në botë, është paksa qesharake tek ulja e çmimit të ushqimeve, në një kohë që SBA, me sa duket, kanë pjesën e kufirit, kanë politikën e jashtme, kanë mënyrën se si do të menaxhojë rendi dhe qetësia në SBA si pikat kryesore të politikave apo programeve të tyre? Unë e kam teksuar, e kam kujtuar disa herë, në fakt, pavarësisht se emisionet, programet në qëtë ndryshme, apo këto lidhe që kemi zbashku. Presidentë do të trapë me 100 dolarë dhe 200 dolarë kaloj e gjithjave, tani do duhet pak në 300-400 dolarë për një pazarë, për një blerje të pjeshtë kasë për ushqime. Dhe unë nuk e di se si do të gjemë dhe mekanizmi të prodhuar se pja ullin shkimi pa që një dërshit të përfitojmë 400 apo 300 dolarë më pak se që gjemë tani jeshtë vërtet i ka rritë, se vërtet që edhe New Jersey, pra që unë jam, ka pasur një rritje të dukshme, për të mosën të te iskajshme të qmime të banetëve, të qirave, për shkak të Covid-it, që të pjesa dërmuese e New Yorkes dhe të muan të zvendosë në New Jersey, pasë New York u papi atë zhurmë në fojzë atë lemerin e madhe gjatë për i dhësë Covid, nëse New Jersey shumë në i tajtë, shumë në i qetë, në i kontrolushëm.
Pra rritja e fëmijëve të ardhur pavarësisht periudhës së Covidit ose pa, ajo periudhë ka qenë dëmtare për ta vazhduar më tej. Është parimi i dukshëm, ndoshta nuk është i mirë, po kur ka një rritje të fëmijëve është vështirë ato të zbretë, do fitë karburante. Karburanti ka qenë një galon, pak më shumë se 1 litër. Ka qenë edhe 90 cent, sot e kemi 3.24 dollar galonin, pa 3.54. Ka ndallime që është vështirë që ta zbresin shkimin aty ku ka qenë para Covidit, apo të pak në periudhën e Covidit, i përkon të presidentës kryesare të zotit Trump. Pra unë them se dallimet ekonomike janë kryesisht për të mundësuar atë pjesë amerikanëve që i përkasin edhe demokratëve, por që kanë pasur përfitime qoftë biznesin e vogël për shkak të taksave apo mosmarrjes së taksave nga administrata e presidentit Trump për investime që kanë bënë në biznesin e tyre të vogël. Pra unë besoj se kjo do të jetë, kjo është më tepër arsyeja se pse bëhen premtime që ata i kanë djerë si përfituesi gjatë presidencës së Trumpit, pra që edhe ne mund ta bëjmë atë. Rasti konkret me demokratët. Cilat janë pritë shpërrit e debatit të parë televiziv mes Harris dhe Trump dhe të dytit në rath për këtë garë presidenciale? Tani, debati i 10 shtatorit, unë besoj se do tjetë një shëmbullpyr e entuziasmi të të dy konventave, për të asaj që bënë republikanit dhe kjo e stërhënës, e stërhënës që dëshmanë demokratët. Pra se cilën nga konventat do të arritë do tjetë më entuziasme, pra ne panë të republikanët, konventin e patën shumë shkëllpyr, e patën natyrisht ishin disa faktori, ishte debati i tuar me presidentin Biden, i zotit Trump, ishte sulmi i tij me armë, ndërkohë që tani ne patëm një rritje të entuziazmit për zonën Harris, ishte reflektim i tërheqës së pritur dhe kërkuar përgjithsisht nga demokratët për zotin Biden. Pra nëse konventa e demokratëve do të arritë të jetë më e mirë ose të paktën e barabartë, unë besoj se aty do të fillojmë të shohim vërtetësinë e sondazheve të mundshme. Ka ende kohë, ne kemi sondazhe, një sondazhe për shkak të tregojnë unë kam marrë disa shmime që i tregojnë për shumë zotin Trump për para në Gjorgja, që është një shtetë kërësisht dënimtar, apo në Arizona, apo në Karolinë e Veriut, ku ka pasur ndikime. Dje fjalla, votuesit e bardhë e mbështesin zotin Trump 51-44%, në Arizona e kanë 29-26%, po ndërkohë që ka edhe shqive të tila, po në fishtetet, po në zonët fishtetet, 79-19, 67-30, 56-20% me favor të zotit Trump për kategorinë e shteteve të ndryshme për të bardhët. Ndërkohë që për të rinjt janë aty, ndërsa për gratë ka përparësi zonja Harris. Pra si do qoftë, momenta e së hënës, besoj shumë, të arrit të kësoj, besoj shumë se do të na japë një pasqyrë se si do të shkojnë të dy kandidatët në debatin e 10 shtatorit. Zotit Trump duke si ka një rënje në këtë periudhë, pa dyshim mund të jetë gjithë faktorët, mund të jetë euforia, pra detyrimi, mund të jenë dallimet që i kanë kapur atij të quhet rrobë gënjeshtra gjatë periudhës kur ishte president apo kjo që po premton, po si do të qoftë, komenda dhe entuziazmi që do të jetë i mundshëm besoj për demokratët, do të jetë tregues. Nëse demokratët do të arrijnë të marrin entuziazmin e tyre njerëzve që u futën nga paraqitja e zotit Biden, pa që nuk kishin entuziazëm për të ardhmen e presidentit zotit Biden, që vijojnë në tërheqjen e tij, unë besoj se nuk kemi një pasqyrë më të qartë se si do të vazhdojmë deri në zgjedhje të kandidatëve. Dhe njëmë edhe një detaj të fundit. A mendoni se zonja Harris është pak më e avantazhuar për shkak se është grua, për shkak se ka qenë zëvendës presidente dhe paka shumë e di çdo thotë të kesh dikë, pra që vendos për fatin e Amerikës, por edhe jo vetëm në politikën e jashtme, për faktin se është një individ me ngjyrë dhe për faktin se edhe në kohën kur Donald Trump ishte në pushtet ka patur shumë pakënaqësi nga radhët e partisë së saj. Ndërkohë që exit poll-et i nxjerrin paka shumë me një përqindje shumë të vogël diferenca. Po, në disa nga shtetet kryesore, Pennsylvania, Arizona, Karolinë e Veriut dhe Georgia janë aty, pavarësisht se dikush mund të ketë 34 pikë para, por është pak që zonja Harris ka fituar disa pikë. Përparësia e kandidatës Harris besoj shumë, pak të që asho, është më tepër pakënaqësia ndaj zotit Trump, atyre personave që e shohin ato si të rrezikshëm për presidentin, të atyre personave që mund të kenë më të teksuar ndjenjen kundër asaj që ndodhi në Capitol Hill në 6 janar, pra kur zotit Trump nuk e njoh, apo të prishmërive të gjithëve dhe demokratëve dhe zotit Biden vetë që thotë se nëse humbet zotit Trump nuk ka për të njohur për shpirt zgjedhjet. Pra kjo kategori e njerëzve ndoshta mund të jetë dënimtare për të rritur pikët e zonës Harris. Pra nuk besoj shumë se është çënia e saj grua apo se është kandidate me ngjyrë, se kishin presidenti Obama, një president politikisht i mirë, me ngjyrë, i shpreh pa një afroamerikan, patëm kandidatë si Hillary Clinton, po që i humbi zgjedhjet. Pra nuk është se është terreni pa provuar, por besoj se përbashkësia e zonës Harris do të jenë pikërisht kjo kategori e njerëzve.
Kemi dhe një debat tjetër televiziv mes dy emrave që janë për zëvendës president të SBA-ve. Ka pritshmëri në lidhje me këtë debat dhe a mund të bëjmë një profil të shkurtër të dy individëve? Vendosja si kandidati i ri, kandidati i votit Trump për zëvendës president, është parë si edhe nga vetë republikanët që nuk prisin ndjeshmërinë votuese të lëkundur republikanëve për ta. Është parë si një figurë që do ta udhëheqë ose do të jetë i kyçe për të ardhmen e partisë amerikane në votë trape me presidenta apo nuk e merë ta për të rigeneruar parimë partinë. Ndë ka që Wolf është një kandidat më i pjegur, është më i matur, ndoshta ai është më garant se sa vetë Donja Harri, për të marë, ma dhe mund të bëjë një shëndolltyr të dyshes Obama-Biden për një pjesë të madhe të votuës e zotit Obama, Obama i pati pikrisht nga përmëtaria e qartë, shumë e mirë, shumë aktive politike të senatorë, e kandidatit të asokoshën Biden, pa i të bëzë një president. Pra bësën shumë se nga Wolf, nga kandidatit Wolf, dhe nga Harris, për të tëjnë më shumë të shumë të zotit Trump nga Vance. Janë të dy kandidat, ata të da kënë debatin e tyre, ata të djelen, sot zotit Trump të do një ultim në Pensilvani, ka një takim Pensilvani, ndërsa dyshja Harris, Wolf se kanë takimin e të dojnë ultimin e tyre në Pensilvani, djelen, pa një ditë pas, kjo është një shtetë kyqë, kyç, shumë kyç për zgjedhje. Pra të dy palet do të shihen gjatë këtij rrugëtimi dhun, e them për herë të tretë, ndoshta konventa do të jap një pasqyrë më të qartë si do të jetë kandidatët, ka sa do të jenë pollet në favor të palëve të gjitha kategoritë. Të moshuarit, të jetë emigrantë që janë bërë tani në shtetet amerikane, të rinj, të bardhët, afroamerikanët apo të tjera kategori biznesi të vogël ose të madh. Faleminderit shumë për këtë pasqyrë sa i përket situatës politike atje dhe garës presidenciale. Faleminderit dhe fund të mbarë. Ndërkohë kalojmë në zhvillimet e tjera, turistët e huaj dhe ata vendas nuk shkojnë vetë.